Një shpërthim i fuqishëm tronditi sot zonën e Perashit në Shkodër, duke i marrë jetën Hysni Ymerit, 67 vjeç. Ngjarja ndodhi paraditen e së hënës rreth orës 10:10 në hyrjen e pallatit ku banonte Hysni Ymeri. Pas shpërthimit, 67 vjeçari u transportua menjëherë në spitalin rajonal të Shkodrës, por fatkeqësisht nuk mundi t'i mbijetojë plagëve të marra në kokë dhe trup. Hetuesit e policisë dhe njësia antiterror kanë nisur një hetim të thelluar për përcaktimin e shkakut të shpërthimit. Fillimisht dyshohej se mund të ketë qenë një sasi lënde plasëse, por pas inspektimeve të detajuara nuk janë gjetur mbetje eksplozivi në vendngjarje. Mjekët thanë se viktima kishte djegie në krah dhe kokë, që tregojnë një ngjarje të shkaktuar nga rryma elektrike. OSHEE-ja sqaroi se linjat e energjisë elektrike nuk mund të shkaktojnë një shpërthim të tillë, duke përjashtuar aksidentin elektrik si pistë të vetme. Familja Ymeri ka një histori të njohur ngjarjesh të dhunshme. Vëllai i Hysni Ymerit ishte i përfshirë në një vrasje në vitin 95, ndërsa mes dy familjeve kishte arritur një pajtim. Në vitet e fundit, konflikte të tjera kanë tronditur fisin, duke përfshirë vrasje dhe vetëvrasje të afërmve. Kjo e bën pistën e hakmarrjes një nga mundësitë që hetuesit po e shqyrtojnë me kujdes. Sipas burimeve, Hysni Ymeri ishte nisur për vizitë te bashkëshortja e tij në spital, e cila ndodhej aty për shkak të sëmundjes dhe pasi kishte pirë një kafe me miqtë e lagjes, kishte hyrë në pallatin e tij, në katin e parë ku ndodhi shpërthimi i fuqishëm. Dëmet materiale ishin të konsiderueshme, duke përfshirë shkatërrimin e panelit të matësve elektrik dhe dëmtime të strukturës së shkallëve të pallatit. Policia dhe njësia antiterror po vijojnë hetime duke shqyrtuar të gjitha pistat e përfshira: aksident elektrik, lëndë plasëse dhe konflikte të mëparshme familjare. Ekspertiza mjeko-ligjore do të japë konfirmimin përfundimtar për shkakun e vdekjes, ndërsa autoritetet paralajmërojnë se çdo pistë do të ndiqet deri në zbardhjen e plotë të ngjarjes.